Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Ndryshe nga sa ka qenë tradita e këtij emisioni, sot kemi vendosur që atmosferën kuqezi ta sjellim në studion ton. Tirana sot ka veshur ngjyrat e festës, mes emocioneve jo vetëm sportive, por dhe patriotike, ku të gjithë shqiptarët janë bërë bashkë me sy nga stadiumi Air Albania dhe kombëtarja shqiptare. 7 ndeshje, 4 fitore për Çekët, 2 për të shqiptarët dhe një barazim janë bilancet e përballjeve mes Shqipërisë dhe Çekisë në historinë e futbollit, ndërsa sot presim që të shkruhet historia drejt Euro 2024. Kush është skema e fitores që ka zgjedhur trajneri i kombëtares? Cilat janë potencialet reale që kemi si ekip dhe pikat e dobta gjithashtu? A do të përsëriten dhe një herë emocionet e Francë 2016? Kombëtarja jon aktualisht kureson grupin kualifikues, tifozeria në studio, shqiptarët nga shtëpitë e tyre dhe ne në studio, jemi gati për të shijuar sfidën me shpresën se rezultatet pozitive do të vinë. Përpara se të jetë koha për të mbajtur frymën nga emocionet, është koha për të parë një panoramë të atmosferës që sot është brazur në rrugët e kryeqytetit. Pas siglës flasim për ndeshjen e rëndësishme që zhvillohet sot. Sigla.